Infektohet me koronavirus gazetari njohur jashtë është gjendja e tij shëndetësore. Mësohet se është infektuar me koronavirus gazetari njohur Eno Popi. Bëhet me dije se gazetari është karantinuar në shtëpinë e tij. Ai ka marrë përgjigjen e tamponit teksa bën me dije se është në gjendje të mirë shëndetësore dhe pa simptoma. Eno do të vijojë emisionin e tij në radio nga kushtet e shtëpisë teksa ditët e karantinës do t'i shkruaj në një ditar.